Unire și plac. Përshëndetje gjithë mësafirve që kanë ardhur në këtë ditë të bukur e të gëzueshme për ne. Në veçanti, familjes së Agjës e Krimit me rastin e fëmijës së djalit të tyre, Lunit, me vajzën më të bukur Fiolën. Çifti të ri i urojmë të trashëgohen e të jenë të lumtë të gjithë jetën. Luni, e mbaj mend si sot kur linde, ti sa shumë u gëzuam. Të kapëm në prapë, ishte si një angjull i vogël, u rrite pak vetëm 3 vjet të Ladoga. Por me kalimin e vitet, ti u rrite, hyre në shkollë, sa herë që ja morë, të ishon në vete, sa shpejt po e të koha. Ti, dita ditës, u bërë një djallë për të posur lakmi, të gjithë i zgjuar, i bukur, me të gjitha të mirat. Je bërë një shtyllë e fort për familjen. Ishalla të blinë mbara gjithmonë, rre kështu si jetë. Erdi dita, sot do të bëhesh një buri mirë, të uron dada fejesën me fjullën, me më të bukurën princesh. Qata si të gradosh zemra jote, o të rashëgofshe, po që veç gëzime në jetën tuaj. Në pamëmësi, me qenë të praneshëm në ahengur në juaj, ne dy motrat, Adelina dhe Fatmirja, ju përshëndesim nga lartë. Djeni se me zemër, aty jemi, në mesin e juaj. Gjithmonë për gjithçka, ju urojmë fejesën edhe një herë, e ju duam shumë. Kënaqune, shijone edhe për neve, urime, urime.